Shumica e hedh fajin pakicës, pakica e hedh fajin shumicës. Në diskutimin mbi çmimet. Dhe për të mos pasur hedhje faji të njëri tjetrit, do futemi dhe ne këtu në këtë mes, dhe do krijojmë një bord për bashkët, për çmimet e ushqimeve bazë të sportës. Dhe ky bordi për bashkët do të përbëhet nga përfaqësues të qeverisë dhe përfaqësues tuaj të shumicës dhe të pakicës. Dhe çmimet e ushqimeve bazë do vendosen aty dhe askush nuk do tolerohet të vendosë çmime të ndryshme nga çmimet e vendosura aty, dhe kush do vendosë çmime të ndryshme nga çmimet e vendosura aty do humbas prodhimin. Do t'ja konfiskojmë komplet. Jo me arbitraritet, po me ligj dhe me zakon. Do kalojmë akt normativ dhe i gjithë prodhimi do konfiskohet. Nëse dikush do të lozi me çmimet jashtë asaj, dhe natyrisht që si që po bëjmë karburantet, nuk është qëllimi i të vendosim çmime arbitrare, se natyrisht që të gjithi duan çmimet më të ulta, por nuk i vendosim dot çmimet ne si pas dëshirës. Kemi herë zakonisht shumë dëshirë ne që t'i ulim çmimet aty ku ishim, por këtë nuk e bëjmë dot, se nuk do hym për këtë punë aty. Por do hym për këtë punë, do hym aty që juve, që bashkë me ju të bëjmë një herë transparencën e çmimit. Ku e ke marr, sa e ke marrë dhe sa do shitet. Dhe nuk jam unë për teorinë që me që është blerë për para 3 muajsh, atëre duhet shitet sa është blerë për para 3 muajsh, se nuk funksionon këshu ekonomia, dhe aqë më tepër nuk funksionon këshu lufta, se nëse do të ndodhë të kështu, atëre me se do t'i bleni ju të tjerat pastaj që do t'i silni prapë me qa. Se hajtë se i ke marë atere, do i shesësht si atere. Kjo është histori për gjyqe partizane që nuk bëjmë pjesë fare në filozofin tonë. Ama, transparente, ju do të pareqisni qith strukturën logike se si bazuar me shifra se sa ju del, dhe aty do të vendoset. Dhe sigurisht që marzhi i fitimit do ngri në një pikë që t'ju lejoj juve vazhdimin e operacionit, po jo që juve të dilin me fitim njësoj si që keni dalë me fitim, se kjo nuk ka sens. Sepse që ju të dilin me fitim, si që keni dalë gjithmonë me fitim, duhet të vuaj këtu një popullsi e tërë, po jo, këtë ne nuk mund t'a lejojmë.